pritë njerëzit në fillim kur erdha. Valla shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Njerëz janë shumë i dashur ndjekun. Kanë pas dhimbt në zemër, çka kanë kërku Kosova në luft, për që ato kanë prit njëve shumë mirë. Një oficier atje, kur ka pa njëve pikajt, ka thonë në Kosovar, vetëm Siris, kinë ardhë në Siris, ka thonë që e vla, kam qirëse të banisës, kam martu mas 3-4 muaj, lirë ishtë rinin në banis, edhe pa qira, pa kërgjohiq, tirë kur kam martu në i marë banisën. Sa të vështire keni patur ju si familje, të përshtateni me jetesën ka Siria në Prizren? Po, shumë jine. S'kine pas, asë dishka rond, asë dishka keq, s'kimi hek kur gjujq. Se special Prizreni, Gjakov, Kosovar shumë i dash në njën, tipër tipër. Edhe kur kam ardhë në Shqipëri, atje, të dajtë mi në Kavaj, shumë kanë prit neve mirë. Kur kinë ardhë të, me unë të në të miki jam pak zërë. Vendim edhe na familje madhe, i kam marrë një banis këtuar të në Ranul Tahiri. 450 euro qirajo punë. Kur ka ditë në imi Siris, i po ka kalu mu i parë, kur kam shko mu i vaku, ka thonë, ja, nuk marë parë për i teje. Nuk banë hiq asë një cintë që kam bagu. Sa jenë Kosovë, ti ki menet të unë në banis pa parë. Di banis e kam marë, një për mu, një për motërin teme. Di vjetë, kine ne taj njeri, asë një cintë që kam marë për i njeri. 26 muj, rafë. Shu shpejt, kjo familje u përshtat me mentalitetin e Prizrenit dhe u pranua nga shoqëria, por pavarësisht mikpritjes që kanë në Prizren, ata presin me padurim që lufta në Siri të mbaroj dhe të kthehen në vendin e tyre. Pakrish Ishman tregon se lufta atje po bëhet për çështje politike dhe se njerëzit po vuajnë për ushqim. Çfarë tregojnë të afërmit e tu për luftën atje? Gati 7 vjet shumë u kon keq. Vetëm në qëtë kohë shkur kon keq me luftë, me bomba, me vrajësje, që tash është nështë ma keqë, pëse ekonomija tash. Që tash ekonomija katastrofështë. Shumë herë, kur për mundëm natën, përkojtojmë që ato natët, që shkine kalu në Siri, qëfar jetë e kine pasë. Siria është vendi, sa me të livdojtë, kime thonë njeri për livdojnë qytetën e vetë. Ja, Siria është i përmendin në për historia. Qytet i parë në Siri, në botë, është Halep. Kri qytet i parë në botë, është Damask. Që ka përmendin në për historia. Njerëz shumë të mirë, këtë njerëzet e botës duhet me përkra Sirin, duhet me përkra Sirian. Ato njerëz pa fajsh ka kanë dalë, kanë lijen lërgu pi vendin, pi vatanin, pi qytetet e vetë, pa asë një faj, asë për fej, asë për kërgju edhe njerën të thonë, kanë dalë në shtapak për lirin, për fri, kanë lip fri më konë, edhe kërgjë tjetër, unë ndrushu punë në kretë, edhe problemi i maj madhë kërkush në dimës bëja.